Burri martohet me 10 gra njëherësh, ndajmë vetëm dashuri dhe energji pozitive. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Influenceri i New Yorku, Emmanuel Lustin është martuar me 10 gra njëherësh. Marrëdhënia u kurorëzua në një ceremoni në plazh pamja e së cilës u postua në TikTok dhe që mori mbi 581.000 shikime. Kështu që sot u martova me 10 gratë e mia, thuhet në mbishkrimin e videos. Lustin thotë se marrëdhënia përfshin dashuri dhe energji pozitive. Por e vetme gjë që ne të gjithë ndajmë është dashuria dhe energjia pozitive, tha ai për një post. Në klipin e 9 sekondave, 10 nuset shihen rreth dhëndrit të tyre, të veshura me të brendshme të bardha dhe duke mbajtur një buqet me lule.